Zonja dhe zotëri, përshëndetje, futemi në suazën e zhvillimeve sportive në vend, jo vetëm fillimisht flasim për megaderbin e futbollit shqiptar, Partizani-Tirana, cili do të zhvillohet pas pak, pra 1:30 në Elbasan Arena. Për këtë kemi gazetaren ton Edisona Skënderi në një lidhje nga Elbasani. Përshëndetje Edisona. Të përshëndes Altin, në fakt ka filluar me entuziazëm ajo që mund ta quajmë ndeshja e ndoshta e vitit. Në këto momente sa po kam bërritur në ambjentet e Elbasan Arenas, ekipi i Partizani dhe si që do keni mundësi të ndishtë një përmet spamjeve live, po ashtu kanë ardhur edhe shumë tifoz për të mbështetur ekipin e tyre. Aktualisht janë tifozët e Partizanit, ata të cilët deri diku po japin atmosferën kësaj ndeshjeje, ndërkohë që pak minuta më përpara në ambjentet e Elbasan Arena, po ashtu kanë bërritur edhe ekipi i Tiranës. Është interesante, Edisona, është interesante që të bëjmë edhe pak dialog nga studio. E para njerë, është interesante për vetë faktin që ti futesh në një tjetër zhanër gazetarinë sportive dhe raporton për një ndeshje të madhe të futbollit shqiptar, siç është Tirana Partizani. Ju jeni gjithnjë në departamentin e lajmeve, me kronika ndryshme në Radio Televizionin Ora dhe Ora News, por interesante është sot se gjetë edhe momentin kulmant kur erdhën tifozët e Partizanit. Ku do jenë ata? Ku do shikojnë? Do jenë në kafeteritë e qytetit? Në fakt më lejo të them që është kënaqësi për mua të raportoj në një derbi kaq të rëndësishëm i cili zhvillohet pikërisht për herë të parë pas shumë vitesh jashtë kryeqytetit. Në këto momente tifozët po bëjnë edhe ndarje, një pjesë e tyre do të qëndrojë nga jo që ne kemi komunikuar dhe mi disa për tyre, do të qëndrojnë ambjentet e jashtë me të Elbasan Arena, ndërsa të tjerët do të pozicionohen në ambjentet në lokalet, apo edhe ato ambjente që kanë mundësi dhe fushpamje nga Elbasan Arena, pasi si çdihet tashmë për shkak të masave parandaluese ndaj COVID-19, ndeshja do të zhvillohet pa praninë e tifozëve dhe me një numër shumë të kufizuar të stafit dhe po ashtu. Është në fakt gjuna për ndeshje të tilla, pavarësisht pandemisë, që ne nuk shikojmë tifozët, ata që janë bukuria e këtyre ndeshjeve dhe sidomos Tirana Partizani, ndeshje e madhe e futbollit shqiptar. Edisona, megjithatë unë do të pyes, si janë masat e policisë në Elbasan? Çfarë bëhet? Sepse ka grumbullime, më thatë pak më parë tifozësh. Ka në fakt grumbullime nga ana e tifozve, por gjithashtu ka edhe prezencë të shtuar të punonjësve të policisë e Elbasani dhe po ashtu janë marrë masat që në çdo pikë hyrëse në brëndësi të Elbasan Arena janë vendosur edhe punonjësit e security të cilët nuk do të lejojnë që askush i pa autorizuar të futet në brëndësi të Elbasan Arena. Edhe pse këtë vit policia Elbasanit nuk ka bërë paraprakisht një plan në masa shpasi, si që raportuam edhe më herët, nuk do të lejohet. Edisona, të lutem, kishim dhe pamjet e autobuzit të Tiranës në këto momente, që po vjen në, është ekipi Tiranës, tashmë, në këto moment, që po futet në Elbasan Arena, ekipi Tiranës, i cile është 3 pikë më pak se ekipi i Partizanit, por ka një sulm me seferin Muqin Torasën, në Vildede, naturisht sot do të fusi një ekip më sulmues në repartin, pra ofensiv do kemi më shumë gjera pozitive. Naturisht edhe me Bemnin, kameramanin ton të Palodur, që na jep këto pamje drejt për drejt nga Elbasani dhe me ju, Edisona, shikojmë që masat janë të repta, maska është në çdo vend, apo jo? Të paktën në futbolistët e kishin, ndërsa nuk mund të themi të njëjtën gjë për tifozët, pasi ndoshta të entuziasmuar për të mbështetur ekipin e tyre, një pjesë e tifozëve ka neglizhuar edhe këtë pjesë, paktën nga ajo që unë shoh me sy të lirë, jo të gjithë janë duke mbajtur maska, por një pjesë e tyre janë duke përdorur edhe shallërat me logo si një mas parandaluese, ndërsa për distancimin social nuk mund themi që është duke u respektuar. Okej, të falenderoj. Ndoshta është e vështirë. Falenderoj shumë Edisona Skënderi në këtë lidhje interesante përsa i përket zhvillime më të fundit të futbollit shqiptar. Por ne do shikojmë një kronik tashmë dhe do kemi dy protagonistë të mëdhenj, cilët kanë luajtur me Partizanin dhe Tiranën. Shikojmë dreditë e derbit dhe jemi sërish këtu.
Mirë, tashmë do të kemi lidhje Skype me dy protagonistë cilët kanë luajtur në periudha ndryshme me Partizanin dhe Tiranën. Do të jemi me Eduard Zhupën, por edhe me Elvis Sinën. Dy, le të themi, një me ekipin e Partizanit, me dashuri për këtë fanel, me dashurin për fanel në kuqe, por nga ana tjetër, Elvis Sina, një ndër lojtarët që ka shkruajtur historinë me Tiranën. I ka trofet me shumicë, nuk i del një dollap në shpinën e tij për t'i futur gjitha ato. Elvis, përshëndetjet, përshëndetje Eduard Zhupa, ju përshëndes dyve. Përshëndetje Altin. Jeni gati për derbin në oranews tashmë me këtë anis? Edi, me që je pak më i madh në mosh, një mendim për këtë ndeshje, kush fiton? Po, mendoj që fiton Partizani sot. shkojmë direkt tek Elvis Sina dhe t'na japi mendimin. Elvis? Unë mendoj që fiton Tirana sot, se e ka për detyrë dhe i takon të fitoj. Të shikoj Elvis, i e gati më duket për në Elbasan edhe me makinën e gjitha me radhë. Faleminderit që ishe në dispozicion për këtë lidhje, sepse je një ndër ata që ke shkruajtur histori me ekipin Bardhe Blu. Zhupa, pse Partizani sot mund të paraqitet më mirë? Cili është avantazhi dhe disavantazhi i ekipit Partizanit? Jo, unë kam theksuar dhe herë tjetër, Partizani në këto momente klasifikim është në vendin e dytë. I kanë gjithë shkallët gradualisht, mendoj që edhe hapja e merkatos është një anë pozitive nga anë psikologjike e skuadrës, edhe me prurjet e reja, kështu që ajo që është më kryesore, Partizani sot kërkon ndeshje direkte, se mbase ndeshje direkte me Tiranën është ajo që jep edhe impuls psikologjik për të qenë pretendent për kampionat. Kurse pjesa tjetër mendoj që Partizani sot do japi maksimumin, dhe dihet që ndeshjet derbit janë gjithmonë të karikuar në 100% qoftë nga pjesë e stafit teknik, po qoftë edhe nga lojtarët. Dhe avantazhi kryesor i Partizanit në këto momente është që në kohën e fundit Partizani ka ardhur në ngritje qoftë në përmirësimin e rrjedhës lojës, po qoftë edhe ke rezultati. Ja të dëgjojmë Elvis, të dëgjojmë edhe pak Elvis Sinën që ta kalojmë, ta luajmë pak me pasa të shkurtra. Zhupa, të dëgjojmë mendimin për sa i përket kësaj ndeshje interesante, cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e Tiranës, Elvis, ose diçka tjetër që ju mendoni për këtë ndeshje? Në unë mendoj personalisht që tja, skuadra e Tiranës ka disavantazhi vetëm që ka kundër Partizanit, në këtë ndeshje është 3 pikë që ka më pak. Pastaj për pjesën tjetër mendoj që është okay. Disavantazhi që ka është që vjen nga ndeshja e fundit që ka qenë me Partizanin, ka qenë në Brazil, ndeshja e fundit e Partizanit, ka qenë barazim. Ndërsa ndeshja tjetër ka fituar Tirana, kështu që mendoj që ka fituar. Elvis, ju keni ndeshje i jep. Si shikon, ju keni luajtur repartin e mbrojtjes, por kemi një sulm ofensiv pak të, nuk e dim në qofë se dredhite e dedes do jenë në fund fare të levizi nga formacioni dhe të ketë do një tjetër lojtar asë në mëngë që të fusi, po të pak të nga informacionet duket që do tjenë Muqi dhe Torasa pas Seferit, i cili vjen nga Young Boys, tre me karakteristika shumë sulmuese. Thënë të drejtën, pjesa e sulmit është ajo që ka çaluar në një farë mënyre gjatë kësaj kohe, sepse janë bërë shumë barazime rrjesht. Por mendoj që me këtë treshje që thatë, skuadra besoi do japi maksimumin pjesën, sepse ato janë tre lojtarë që janë përpara, por mos harrojmë që ekipi është sulmues nga portieri i quhur me topin deri në mbledhjet e sulmuesit i parë. Dhe mbron nga sulmuesi i parë deri te portieri. Domethënë, kam përshtypjen që skuadra kur sulmon në grup, sigurisht pjesa e sulmit, kur ka dhe element të mirë, siç është Muçi, siç është Seferi, siç është dhe Torasa, kam përshtypjen që e zbukurojnë dhe më e bëjnë më bukur. Por dakord jam Elvis, por Firzamonika e dikush me Bardhe Blu që ishte Tirana, që luante që me ju në krah me ta fajin e Godion Dede deri në majt sulmit me Fortuzin, ka vite që mungon dhe nuk kemi një ekip tillë. Por ja pyesim pak Zhupën, pse Partizani Zhupa duhet të friksohet sot nga këta tre sulmues Tiranës, nga blerja e re Seferit, mase blerjet e Tiranës kanë qenë më të forta? Apo keni mendin tjetër? Po të shikosh vendosin e Partizanit sot, Partizani luan 4-3-3, që nuk besoj se është pjesë frike, është pjesë, do më thënë, një strategia e një lojë të hapur,
e loje e cila kërkon patjetër fitore, duke qenë se luan me tre sulmues Partizani, ka dhënë më shumë theks veprimeve sulmuese, kurse për sa i përket sulmit Tiranës, është e tretë, ajo që thot Sina, janë lojtarë penetrues. Mund të komunikoni, më fal, Edi, mund të komunikoni dhe drejt për drejt me njëri tjetrin se dëgjoni njëri tjetrin, dua një lëvizje të Sinës ose tuaj, se keni qenë në pozicione të ndryshme. Po, unë mendoj që Tirana, do me thënë, të dyja skuadrat i ka dhënë seks sulmi, do me thënë, dhe duhet që në këtë ndeshe duhet marri maksimumi. Natyrisht filozofit e këtyre ndesheve janë të ndeshe cilat japin ritëm, japin frymarrje dhe mbi të gjitha japin dhe rezultat. Tirana ka tre sulmues cilët janë sulmues penetrues shumë të mirë, teknikisht shumë të mirë, dhe mendoj që Partizani ka bërë zgjidhjen e duhur duke luajtur me katër mbrojtësa, të cilët me tre mesfushorë që ka vendosur në dispozicion sot Daja, janë mesfushorë cilët nxjerrin topin sun, po kanë dhe shumë mirë dublimin mbrapa. Kurse Partizani në lidhjen e sulmit, mendoj që edhe Partizani do mundohet që të finalizojë nga krahët me ato tipike në rrjedhës së vrudit Partizanit, për të finalizuar qoftë edhe minutat e para. Sina, kush është zgjidhës të ndeshje, lojtarët apo trajneri? Se të drejtën, trajneri ka një dorë shumë të madhe në këtë pjesë, me zgjedhjen që do bëj për të rifreskuar ekipin në kohën e duhur, në momentin e duhur dhe në pozicionin e duhur. Mendoj që lojtarët janë ato që bëjnë vendin e trajnerit. Më kupton? Lojtarët janë ato që me lëvizjen e trajnerit bëjnë ato që natyrisht dorë aty. Natyrisht, por është një derbi, le të themi, i mungon ajo jo kripa piperi, ku diun limoni sallatës, që le të themi janë tifozët, janë bukuria, janë qeshia mbi tort, ata që e zbukurojnë dhe japin tjera për masa Zhupa dhe Sina, e njëta pyetje për ju. Sinqerisht më vjen keq që mungojnë tifozët. Sigurisht tifoz ka do ketë plot në përpara televizorëve, mungojnë në stadium. Po. Shpresoj që kjo situatë të ikë sa më shpejt, sepse është ai sport bëhet për njerëzit, ai sport bëhet për futbollistët. Ai sport bëhet për njerëzit, për tifozët që janë në fushë të kënaqen të gëzojnë apo të thidhrohen në fushë, sepse futbolli ka të gjitha këto. Shpresoj që të ikë sa më shpejt kjo gjendje, sepse padyshim Zhupa është e tepërt. Po, unë mendoj që ndryshimi destinacionit stadiumit është anë psikologjike këtë dyja skuadra. Pjesa tifozve normalisht u bë kohë që jemi mësuar me këtë gjendje, por ajo që është kryesorja, siç theksuat edhe juve, që edhe pjesa e dy trajnerëve rolin kryesor, po? Situacionet e cilat do përshtaten, qoftë edhe temi, qoftë edhe lagështia sot, do t'i japin papira trajnerëve të cilët ta lexojnë më mirë ndeshjen, qoftë pjesë parë, qoftë pjesë dytë. Okay. Dhe ajo që është më kryesorja, kurse do jetë më i vëmendshëm, ke leximi i mirë ndeshjes dhe ke aplikimi i ndryrimeve ose i vendosjes së skuadrës. Japim një rënd, po? Ka një gjë interesante kjo ndeshje sot, për faktin se po luan nxënësi me profesorin. Po ta themi kështu, ne vili me Dajën, janë dy absolutisht dy personazhe të futbollit shqiptar, të cilët sigurisht ne vili ka pas trajner Dajën përpara në Elbasante. Ja, sot vjen koha që të përplasen të dy si trajner me dy ekipet më me emër në Shqipëri dhe në stadiumin e Elbasanit, dhe e stadiumin jo në Tiranë, lëviz derbin e Elbasanit, s'ka e veçantë, shumë e veçantë. Mi jepni dhe rezultatet se s'kam kohë. Çfarë parashikoni për këtë ndeshje? Nga i rezultat dy që ta mbyllim sepse minutat janë të kufizuara. Unë mendoj që 3-2 për Partizanin. Sa? 3-2. Sina? Që nga vëtëm golla pasë në këtë njështë, unë ndështë dhe e 2-1 për Tiranë. 2-1 për Tiranë, 2-1 për Tiranë. Ju falenderoj të dyve, ju falenderoj të dyve, falenderit që ishit për Ora News dhe Sport Magazin, shijojnë i këtë ndeshja dhe do të shijojmë gjithë së bashku. Mirë jemi suaz në derbi dhe flasër me Klaudio Ndresën, kryeredaktori Sport Ekspres, për të mësuar zhvillimet më të fundit përse i përket rjetëve socialve të tifozve cilët janë në ambjente të ndryshme. Klaudio, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju falenderoj shumë për ftesën tuaj. Okej, Klaudio, qa bëhet në rjetët sociale? Qa trafiku ka mesazhesh dhe qfar shkruajnë? Qa po bëjnë tifozat? Ku do i shikojnë ndeshjet?
Sigurisht që tifozët kanë ato shprehje të famshme tashmë që kampionati nuk i intereson asnjëherë sa intereson që të fitojnë në këtë ndeshje derbi. Normalisht që janë ndezur edhe në rrjetet sociale atje ku tifozët e Tiranës përmjet grupimi Tirana Fanati, si dihet tashmë që është grupimi investik i Tiranës si tek në çdo ndeshje, edhe e cila ka shpërndar disa kore fyese normalisht në drejtim të Partizanit. Por kjo është mënyra e tyre për ta ndezur këtë derbi. Okej, pas Klaudio, tifozët e Partizanit që ishin në Elbasan Arena shoqëronin ekipin e Partizanit, ishin me broritje që kanë vajtur në ambientet mbas të rreth e qark të stadiumit në lokalet për të ndjekur ndeshjet. Po, është vërtet në fakt tifozët e Partizanit e kanë paralajmëruar një tillë pasi kanë shpërndar dhe një foto në faqen e tyre në zyrtare në Facebook. Atje ku kanë thënë se janë një trup i vetëm, do të thonë janë të gjithë bashkë me një qëllim për të fituar ndaj Tiranës. Pra si një trup në ditën e sotme, ata do të kërkojnë triumfin. Claudio, po le të themi çfarë reagime ka, sepse janë tifozët e Tiranës, janë tifozët e Partizanit, janë njerëz ndryshëm për këtë ndeshje që nuk do jenë në stadium, por reagimet nëpërmjet rrjeteve sociale janë apo jo? Normalisht që janë, ka filluar dhe ato lufta në thonjë zë në rjetët sociali në përmjet komenteve, një grupim i madhë të fozës të shikojnë të ndeshën në përmjet kafeneve të tyre, duke u grupuar dhe duke zhjelë një kafene për të ndjekë të takim, duke ditur një kosisht që nuk mund t'jenë në shtate stadiumit. Po, aty nuk është distancimi social, aty bëhet më keq si stadium, në njerë duhet zhjitës këj problemi stadiumeve, më mirë shkojnë stadium dhe është e hapur, se sa të rinë për kafene dhe të jenë në një mënyrë t'il. Sport Express do jeti fokusuar, sepse ju jeni kryeredaktori Sport Express, dhe merëni me lajme, e shikoj kote fundit, ka intensitet lajmesh në Sport Express, në faqen tuaj, ka klikimet shumëta, si do jeni ju përsaj përket kësa ndeshje para dhe mbaset gjatë zhvillimit dhe pas përfundimit të kësaj ndeshje? Normalisht që Sport Express do të ndjeki këtë ndeshje me shumë mëndje, pasi gjithë kampionati i shqiptar frymon për të ditë derbi. Do të ndjeki me mëndje para gjatë zhvillimit të saj edhe pas me intervistat e ndryshme të protagonizve, të cilat mund të gjeni në faqen tonë të webit. Mirë, të falenderoj Klaudio Ndreca, kryeredaktori Sport Express, që ishte në këtë lidhje me ne, dhe ta shijoni dhe ju ndeshjen bashkë me tifozët dhe gjithë shqiptarët që do shikojnë orën 18:00 në Elbasan Arena, Megaderbi futbollist shqiptar, Partizani, Tirana. Ne kemi ardhur në fund me shumë lidhje në emisionin e sotëm, por naturisht është ndeshja me madhe futbollit ton, Partizani, Tirana. Bashkë miru pafshim.